Megjithëse jemi në Tiranë, amfiteatrit e Kodrat e Liçenit, më herët kam mirëpritur natën e Tropojës dhe atë të ahëngut Shkodran, duke i lënë tashmë radhën këngës qytetare të Tiranës. Koncerti me muzikë tropojane apo koncerti me muzikën shkodrane. Edhe pason koncerti me muzikën tradicionale tiranëse. Kështu që është një nga eventet më të rëndësishëm, sepse ne prezantojmë në mënyrë ekskluzive të gjithë këngët qytetare tiranëse, të tradicionit, në mënyrë krejtësisht live. Drejtori artistik Eklant Hasa, këtë koncert e krahason me një lojë futbolli, sa i përket ekipit të këngëtarve që janë përzgjedhur për të kënduar. Të shohësh, më duket si një skuadër futbolli që niset për të fituar ndeshjen. Natyrisht ndeshja mund të fitohet, mund të barazohet, po edhe mund të humbet. Ne shpresojmë mos ta humbim këtë ndeshje, edhe jam i sigurt që koncerti do të ketë një lloj rivelacioni jashtëzakonisht të madh në publikun Tiranës. Ai thotë se nuk do të mungojnë edhe surprizat dhe rizbulimi i këngëve të vjetra, të ardhura në kohë. Është që për shembull kënga që janë Lulja për Lulën, që është një këngë shumë e vjetër, është ripar në një tjetër prizëm nga pikpamja orkestrale. Unë jam këtu sepse dëshiroj që të futet një element tjetër, një zhanër tjetër, në që të mishelohet sa më tepër me tradicionin, me anën tradicionale të muzikës tiranëse. Kështu që janë disa zhanre të tjera muzikore të kontaminuara, do të thoja, për sa i përket të pikpamjes orkestracionit, të zhanreve tjera, funky apo pop, vetëm pa prishur në mënyrën më absolute skeletin harmonik apo strukturën e këngës tiranëse. Ti Tiron dashnia madhe është koncert i recital i cili do të mbledh zërat e këngës qytetare tiranëse me 10 tetor në orën 19:30 në amfiteatrin e Tiranës.